Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrim. Salavatet ve selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem edhe. Të dashu vlaze të ndërvura motra, për gjërave interesante që lezova para 2-3 ditve, ishte një ndodhi që përmeni imamin Haxheri rahimullahu ta'ala në libriti El Isabe, fi temizi sahabe në lidhje me biografinë e sahabeve. Një ndodhi shumë interesante që gjithë na kemi lexuar biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ka detaje të cilat ose i kalojmë ndalimin to ose na ikin kështu më radh. Thot Imam Haxheri në këtë libër, thot kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e vendosi shpërngulet nga Mekën në Medinë për hijretin. Ju e dini se ai u largu fshehur razi nga Mekëja, sepse veç tentuan, filluan të tentojnë idhujtarët që t'i bëjnë komplot edhe sabotojnë, madje edhe të mbysin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur largua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga Mekë dhe kuptuan paria idhujtare, ata e zgjodhën Kurz el-Khuzaiun, njërin që ishte njohësi më i mirë i hulumtimit gjurmëve të kalorëzve apo njerëzve. Sigurisht për shembull keni parasysh se kaluarën në mungesë të teknologjisë për të përcjell karavanet ose njerëzit ka kanë shku, kanë pas njerëz të cilët i kanë lezuar gjurmët, tragjet e njerëzve. Dhe ky Kurz el-Khuzaiu ishte më i miri në atë kohë Mekë që dinte të hulumton gjurmët. Edhe morën mushrikët që të përcjellin gjurmët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qef nga ka shku dhe ku është largu, se të ata nuk e dinë se është duke shku për në Medine. Dhe kur doli ai rrugës dhe i gjeti gjurmët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pa këmbën e tij që kishte shkel në tokë, e tha një fjalë që është njëra prej argumenteve të vargut të pandërprerë të pejgamberëve të Zotit, edhe kur e pa këtë gjurmën e këmbës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tha: "Kjo këmbë është e njëjta me atë këmbë që është me kami Ibrahimit në qabe." Do thot, ajo këmbë e Ibrahimit a.s. që ka mbet e gdhendur në gur, i cili gur e ka ndimuar Ibrahimin atë ndëtimin e qabës, është i njëti me këtë këmbën që e ka Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që do thot është nip e stërnip i Ibrahimit a.s. do thot është varg i pandërprerë i pejgamberisë që nga Ibrahimi a.s. dhe të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të kjo është ajo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e ka treguar në zhvillimin e tij se vazhdon me thirrjen e Ibrahimit a.s. që quhet baba i pejgamberëve, thret në monoteizëm, besimin Allahu një dhe pastaj tenton të nxjerrë njerëzimin nga errësira në ditë. Po ky detaj historik është madhështor, gjigant për vete, ishte i veçant, andaj këtë informat të veçant doja të andaj edhe me ju të dashu vëzër të nërruar a motë, lusë Allahun e madhërishëm të në dhuron dhjetë dëbishme dhe veprat mira, sinceritet në fjarë dhe vepra, lusë Allahun e madhërishëm të gjithë juve, t'ju ka plën me mshirin e ti, t'u mbulon me bekimit e tia, lusë Allahun e madhërishëm të gjithë ata që janë cëmur, Allahu t'i shëron, të gjithë ata që kanë borxhe, Allahu t'u ndihmon në tek kalimin e këtyre borxheve. Të gjithë që janë padrejtisht të burgosur, Allahu t'i liron. Të gjithë që kanë vështirësi, telashe, probleme, luftra, Allahu t'i jep paqe, rahati, siguritet, stabilitet. Lutë Allahun e madhishëm të gjithë të rritë dhe të reja që kanë plane dhe synime të mira, Allahu t'u ndihmon realizimin e këtyre planeve. Lutë Allahun e madhishëm që popullit ton shqiptar, Allahu t'i jep udhëzimin, t'i ruan nga këqijat e vetes së tyre dhe këqijat e veprave të tyre. Elus Allahun e madhëshëm t'i ruan këtë tokë nga të gjitha fatkeqësitë e ndryshme që mund t'i vijnë, që quhen natyrore. Elus Allahun e madhëshëm që t'i jep këtij popullit udhëheqës të drejtë, sinqert, dashamirës ndaj popullit, që kanë dëmshuri ndaj tyre, mëshirë dhe kujdes. Elus Allahun na ka pranuar mëshirën e tij. E të gjithëve, siç na ka bashkuar në këtë mezhlis, në këtë ndej, në këtë tubim, Allahu na bashkoft edhe në xhennetul firdaus me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju shpëleft, ju uroj një ditë të këndshme të mbarë. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.